A ka ndonjë gjë doktoresh që e ke ndruar ta bësh për një kohë të gjatë, mirë po nuk e ke bërë akoma, edhe pse? Mirë, të them të drejtën, Resul, jam mjaft e përmbushur në jetën time. Do më thënë, kam pas disa ëndra të mëdha të cilat mendoj se i kam realizuar. Ndërsa ajo të cilin ndoshta si e re kam menduar se do t'jem dhe nuk e kam arritur, është vetëm kam ndruar të jem profesor në universitet, ndërsa ato nuk e kam arrit. Nuk mund t'japi përgjigje pse, për arsye se mendoj që në qoftë se një njeri dëshiron të arrij diku, dhe gjithmonë i then të gjitha ato pengesat e cilat i ka. Ndoshta pak më ka pengu provinca, ta them ashtu të qyteti që ish larg universitetit, për ndryshe me ëndrat e tjera mendoj se jam e realizuar shumë mirë. Okej, okay, faleminderit shumë. Viktor? Ai, që shta dhe doktoresha, unë jam asi tipi që nëse e kam diçka një ëndër me realizu, bëj që mos me realizu. Sigurisht që kam pas qef me këtësy me parashut për aeroplanit në herë, se kam bon që s'kam gudzu dhe vazhdoj më s'kam gudzu. Ala s'gudzon? S'gudzoj, halo. Se mundësi tash e egzistojnë, po isho që po e skydiving shtë. E kam pas kogja problem edhe në gjitin bjesh, kë jam në gjitë realisht para 3-4 ditëve jam në gjitë për herë të parë. Wow, për herë të parë, një duar të rokitje, big up! Ku ishe? Isha të moja tre kufinit atje, dhe më thonë... Ka pjesa e Deçanit, oke? Okay. Ka pjesa e Deçanit në kufinin nërmjet Kosovës, Shqipërisë dhe Malit Zi. Ishte jashtë zakonisht bukur, dhe më thonë, pa diskutim, i kemë një ato... Po pse ke pas frik nga gjitja? Jo, për në gjitjes, jo, për në gjitjes, jo, për prej nalsis. Prej nalsis? Prej nalsis, edhe pse kam punu me vite, vazhdoj me punu në 4-5 po... Prapë se... Jo, është fobi. Është fobi. Lartësit janë fobi, është një lloj fobi. Unë e kam ata që nuk i dorëzon na fobi asnjëherë. Do të thonë vazhdoj pavarësisht kësaj, pas po. Paske bën ngjitjen e parë. Bën edhe një 10 ngjitje e mandej shkot te parashuta. Edhe më shkoj te parashuta. Bën. Mos e le. Mos e le pa e bë. Gentian? Rasul, unë që 17 vite jetoj në Prishtinë. Edhe... Në të që i ke pasë ondër me të në Prishtinë. Jo, se këmë pasë ondër. E tu ka përmbush të ondër. Po që ashtë në mund zako, më të jo, dashta me të regu dishka tjetër, që e kom ondër mi boj shpi në Prishtinë. Se se kom bo është që jenë të kushtu shumë shtrajt. Edhe jo më në banesa. Okay. Nuk kom na jo ondër tjetër që se kom realizu, gjitha po më ndoj që ato shaj kom ndru si ri, si fmi, ndoshtë ajo si fmi shumë i vogël, po flasë prej moshës 13-14 vjeqare e tutje, ato shka i kom ndru, i kom arrit pothuaj se gjitha. Edhe që kjo më kam jetë pik, po besoj që edhe këto do të realizojmë shpejt. Urojmë që ta realizosh sa më shpejt. Qëfar përthu, Zoja? Konktarët pare duhet me pas, më dhëtë. Konktarët, është e vërtet, po nuk është gjithmonë shka duket. Nuk është gjithmonë shka duket. Okay.